kudo në Shqipëri. 30 mars. Ngriuni për vendin tuaj. Subscribe, abononi falës në kanalin ton për emisionin e plot, do ta keni tek members only. Çdo ditë, si në Focus TV këtu nga New Yorku për shikuesit shqiptar amerikan që kemi në New York, kudo në Amerikë dhe në Kanada. Kanali shikohet edhe në Europë përmes T-Boss dhe Nimi TV. Ka nisur një stuhi në FBI, është arrestuar një nga personat që ka pasur lidhje me Gonigal, FBI nuk fle kurrë. Natyrisht që familjarët e Ramës janë në mbikëqyrje dhe Linda e Surrelit është ndaluar kur ka qenë në New York dhe në Manhattan, siç ka ndodhur me Ramën më parë. Por s'pe nuk po shkon s'pak në zyrën e Ramës dhe në Surrel për kërkuar arrestimin e familjarëve të tij, duhet të jesh tek mendja e hetuesve prokurorëve amerikanë të kuptosh stilin follow the money. Por rrethi ngushtohet gjithmonë më shumë. Natyrisht kur ka krizat mëdha, siç është rasti i misionit ushtarak special në Iran, vëmendja për vendet vogla, për ajatollahët e Ballkanit bie. Ky është fakt. Por duket se Trump do ta zgjidh, ka dy variante të fus forca ndëshkimore ekspedit, pra marinsat, me helikopter të marrin atë ishullin kryesor të naftës iraniane, dhe të kalojnë përtej Hormuzit, por mund të ketë në vrarë. Natyrisht Trump ka kërcënuar dhe me bombardime të thella, shumë të fuqishme për të shkatruar tërësisht rrjetin e naftës, rafineritë e Iranit, por të shkatruar edhe impiantet e shkrypëzimit, por dhe infrastrukturën. Irani është më i dobët se kur. A do të ketë ndryshim regjimi? Duket se jo. Por kjo varet nga iranianët. Nuk mund të afrosh ti kë si djalin e shahut, sepse iranianët nuk e harrojnë savakun, policinë, torturat, krimet e mëdha të arritur nga shahu që sundoi 37 vjet. Irani ishte 35 milion banor kur ajatollahët morën pushtetin, sot është 93 milion. Është një betejë shumë e fortë. Ja që thuhet për të kapur në radhës të FBI-t. Shumë shpejt do shkojë tek rigjykimi i Meghanit, ku bie edhe ajatollahu Surelsit. Well, more rats at the FBI are getting handcuffed. ABC News is reporting last night that a top FBI official who resigned a few days ago has been nabbed at JFK Airport. He was caught trying to flee the country, allegedly. Apparently, Jonathan Buma, a 15-year veteran of the FBI, a Trump hater, is being accused of mishandling classified information. Court documents reveal Buma printed about 130 pages or files from the FBI's internal network. Some were stamped with clear warnings, quote, protect this info. Buma allegedly passed them around like party favors to associates, even weaving them into a book he was writing about his career. But there's more to this story. Buma was celebrated by the left as this brave FBI whistleblower, someone who is standing up to the corruption of Donald J. Trump. My name is Jonathan Buma, and I'm a FBI special agent. Buma came forward in 2023 under Biden and claimed that Mayor Rudy Giuliani in 2017 was paid by Ukrainian oligarch Pavel Fuchs the sum of $300,000 for consulting services, and that this meant that Rudy was likely a Russian asset. That the work I did under OAN with Rudy Giuliani in Ukraine, uncovering exclusive evidence of Biden family corruption, was all a product of a massive Russian intelligence operation to discredit Joe Biden and boost Trump during the 2020 campaign. Keep in mind, every minute of my reporting on Ukraine with Rudy Giuliani and all the recordings I brought back have not only been proven to be absolutely true, but later, when Hunter Biden's laptop was dissected and disseminated, we were even more affirmed. But Hunter Biden's laptop was Russian disinformation too, remember? Now, across the way, the CIA is sweating bullets, wondering which of its ex-spies might be shopping secrets on the black market. CIA told CNN in February
It was concerned about Doge. Quote, current and former intelligence officials say that mass firings could offer a rich recruitment opportunity for foreign intelligence services like China or Russia, who may seek to exploit financially vulnerable or resentful former employees. A statement framed as fear, but sounding much more like a threat. Is this what Bouma was up to? Fleeing the country with classified information to sell to the highest bidder? He says he was flying to London to pitch a book idea. Former FBI whistleblower Kyle Seraphin has publicly questioned Bouma's narrative, describing Bouma's story from the start as, quote, bizarre, and his public interviews as strange. Here to explain what he means by this is the man himself, Kyle Seraphin of The Kyle Seraphin Show. Kyle, again, you call Bouma's story bizarre. What about Bouma's case strikes you as odd, and does it align with what you saw inside the FBI? I think you hit on it very, very clearly. You mentioned the media coverage. I do a lot of meta dissection of the way the media looks at things. When I brought forward credible information that the Attorney General may have lied to the American public, which I think is a real big problem, perjury from the top law enforcement official, I wasn't listed as ngjason gjithmonë më shumë me çiftin Ceaușescu të Rumanisë. Asnjë shqiptar nuk uron që fundi të jetë I njëjtë. Por Rama, siç thot Berisha, ka 140 udhëtime me avion brenda një viti. Kur SPAK I ka shkuar afër zyrës së tij tek Lubia, sot janë publikuar mesazhe më tej se vulgariteti rrugaqëror, duke I vënë një epitet, jo thjesht pallosh, por shumë poshtrues. Ku e gjen forcën Lubia? Janë miliarda dollar të vjedhur, nuk janë miliona. Por ajo që ka ndodhur mbas mandat arresteve për kreun e Akshit, Karçanaj, 2 biznesmen janë ratisur. Kush I ka informuar? Natyrisht policia e Ramës. Është një grup I strukturuar kriminal që duhet të jemi realist mbase si indicie kanë bërë edhe deklaratat e një pjesëtar të grupit strukturuar kriminal Ahmetaj, I cili është në kërkim të azilit në Zvicër. Për Agasin, ai ka qenë I pari që ka folur. Madje ka gjasa që ai ka raportuar tek Yuri Kim për të gjitha këto që ndodhin sot. Ai ka kaluar Yuri Kim te shefët e saj në Washington. A ka qenë minimal interesi amerikan për të luftuar korrupsionin në administratën Biden dhe Blinken, sepse amerikanët dihet që nuk janë aq shumë të ndjeshëm tek korrupsioni. Ja kam thënë shembullin e Mubarakut, ose tani si po pajtohet me Lukashenko. Por ajo që ndodhi në Bullgari mbas aksioneve të peshkit, qeveria ra. Pra nuk janë aq Mehmet sa duket departamenti I Rubios Mehmet. Nga faktet e reja, grupi strukturuar kriminal ka përdorur policinë për të ushtruar dhunë ndaj pjesëmarrëve në tendera dhe kanë bërë pengmarrje, pra thjesht organizatë mafioze. Ndaj nuk është rastësi që Washington Examiner nga shkrimi Rama si Noriega shkoi tek shteti mafios trafikant I Ramës, por a do të marrë një kalim të lirë nga Trump, pra këmbanat dhe topi ka ngelur tek shtëpia e Bartë, tek njerëzit që janë rreth tij. Ende departamenti nuk po del haptas, por janë në dieni të gjithçkaje që ndodh. Fakti që zyrtarët amerikanë kanë ardhur dhe nuk e kanë përfillur çiftin kryeministror, kreun e grupit strukturuar kriminal, por kanë mbështetur SPAK-un, tregon qartë që interesat amerikane, siguria kombëtare është prekur nga Aruba. Edhe kjo një informacioni, pjesëtari I grupit kriminal më parë Ahmetaj, I cili ka folur të paktën, për mua do të ishte kthyer në Shqipëri, por ka frikën se e vrasin, për të deponuar realisht. Pra ai mund të deponoj për dumanët, sepse ai di shumë.
Kur shikon median shqiptare se si e mbrojnë Ramën dhe grupin e tij të strukturuar kriminal, madje dhe ish deputet PD-s që sot hiqen si analist, të vjen përshtirë. Por përsëri, përse nuk reagojnë shqiptarët? Janë të përshtirë dhe mediokër çifti strukturuar kriminal me miliarda dollar të vedhura të hapura kudo në parajsat fiskale, deri këtu në Manhattan. Rama deri tani ka dashur të shesë idenë që do të puthem me Kushnerin, me Ivankën, do të naftojnë në Mar-a-Lago, do të hyjmë në shtëpinë e bardhë, por shuplaka që një mediokër Kushner mori në Serbi, u detyrua të largohej mbasi 4 zyrtarë të lartë prokuroria serbe i ka ngritur akuza, e njëjta gjë duhet ndodhi në Shqipëri me këta që gatuan këtë shitje falës Sazanit. McGonigal po e heton Domani, e ka pranuar. Duhet hetoj dhe Sazani. Së pastrim galopant. Ndaj e kam thënë që Rama endet si futin e përshkretir për të shitur aksionet që ka të oligarkët e mëdhej. Ja thash dhe dje, oligarkët janë hetim dhe duhet dënohen. Dikush pas ka paguar, si thonë, $6 milion në Zvicër për Lubin, që nuk është asgjë. Miliona të tjerë, një oligark tjetër në Kanada, ku thuhet për Spiropalin. Pra, mbreti ka dalë akuriq. Tërësisht, a do duan Amerikanët të kenë një aleat tillë në Ballkan, nuk besoj. E njëjta gjë do të ndodhë siç ngjau me Bullgarinë. Departamenti e përshkallëzoi luftën ndaj tyre edhe pse mesazhet nuk thuhen publikisht, sepse nuk ka dhaj shumë rëndësi. Kudo në Shqipëri.